A treba zbeton e bo Mose e Shariu. Tregon dhe thot, dolem në skajnë të Medinës, me një kopsh me penga merin Allah, troket një kosh ndërë dhe kërkon leje të hije. Tha, penga meri Allah, i thot e bo Mose e Shariu, apja derën, lejoje që të hinë dhe përgësaj me qërnet. Tha, apa derën, kore posh e bu Bekër si dikon, thash pejgamberi Allah të përgëzon me gjennet, tha elhamdurillah, dhe vjen të pejgamberi sallallahu alaihi sallam, pas ta i tha trokit dera prap, tha lakëmosha të jetë vlavi jem, ka se pejgamberi Allah tha, lejoje që të hin dhe përgëzoj me gjennet, tha e hapa derën, tha e posh Omer ibn Khattabi, tha e përgëzova me gjennet, si që përgëzoj pejgamberi sallallahu alaihi sallam, tha griti dorë dhe tha elhamdurillah, pastaj u ullë afer pejgamberit të Allah, pastaj troket dera për së tret, ta pejgamberi Allah, lejoje që të hije, përgëzoje me gjennet, pasi të godet një spëro, ta e hapa derën, e pash që në derë ishte Othmani ibn Affani, i thash të përgëzon, pejgamberi Allah me gjennet, pas një sprove që ka për të godit, tha Othman ibn Affani, Allahu al-Musta'an, wa alej të klan, ka Allahu Azza wa Jall kërkoj mdim, dhe mbështetja jon ashtë të ka Allahu Azza wa Jall.